Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky është shprehur se ka zhvilluar një bisedë telefonike me kandidatin për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump dhe kanë rënë dakord për një takim personal për të diskutuar hapat për paqe të qëndrueshme me Rusinë. Kjo vjen pak ditë pasi kandidati republikan ka pranuar nominimin e Partisë Republikane dhe është zotuar për t'i dhënë fund luftës në Ukrainë nëse fiton zgjedhjet. Kam biseduar me Donald Trump për ta uruar për nominimin e republikanëve dhe për të dënuar atentatin tronditës ndaj tij në Pensilvani. I kam uruar forcë dhe siguri për të ardhmen, është shprehur Zelensky. Presidenti i Ukrainës tha më tej se ka rënë dakord me Trumpin për të diskutuar në një takim personal për hapat që duhen bërë për ta bërë paqen të qëndrueshme, pa dhënë më shumë detaje se ku dhe kur mund të ndodh takimi. Ndërsa Trump është shprehur se ka pasur bisedë shumë të mirë me Zelenskin, me të cilin kanë biseduar për luftën e Rusisë në Ukrainë. Ish presidenti Trump është zotuar për të sjellë paqe në botë dhe për t'i dhënë fund luftrave që u kushtojnë jetën aq shumë njerëzve. Të dyja palët do të mund të punojnë së bashku dhe të negociojnë një marrëveshje që i jep fund dhunës dhe i hap rrugë prosperitetit, është shprehur Trump.